Moderatori e Bora Zemani, në çdo paraqitje të saj, deli kruar deri në detaje, jemi mësuar vazhdimisht të shohim me grim dhe të rregulluar, por Donaldi duket se nuk e do vazhdimisht ashtu. Ai publikoi disa momente ku Bora shfaqet pa pikë grimi. Çifti po kalon ditë të bukura së bashku në shoqërinë e njëri tjetrit dhe miqve të afërt, por Bora me këtë duke do t'ju befasoj të gjithve.